Humiditeti dhe thatësira po shoqërojnë këtë ditë qershori. Temperaturat e larta vinë si pasojë masave ajrore të ardhura nga veriu I kontinentit afrikan që kanë prekur pelgun e mesdheut përfshirë edhe vendin tonë. Në shifra ato janë 10 gradë më të larta se mesatarja e muajit qershor. Në Durrës, për ata që nuk kanë mundësi të shkojnë në plazh, kjo ente ka qenë pa diell, por me temperaturat e larta që herët në mëngjes. Një nxehtësi që perceptohet më shumë pasi prania ndërtimeve të shumta ka bërë që gjelbërimi të zëvendësohet nga betoni. Kështu, sheshi liria është I shtruar me pllaka në vend të lulishtes që ndodhej vite më parë në këtë hapësirë. Në këtë ditë nxehta, ai shfaqet pothuajse I boshatisur pasi kalimtarët përpiqen ta shmangin. Nga ana tjetër, as në periferi të qytetit situata nuk është më e normalizuar. Moshat e treta, për të cilat temperaturat e larta paraqesin rrezik më të lartë, nuk din ku të gjejnë një vend të përshtatshëm për të shpëtuar vapës. Na mbarojo. Pse? Që mbërata dollën për jashtë, erdhëm këtu, të nxehtët na vjen, aman më shupe qaj, se mbaruam, për pendin mbaruam. Shumë po nxehet më shumë, në korrik të vit 26 temperatura. Vapë madhe arrim këtu. Po keni ku ta kaloni kohën vetëm këtu? Ja, ja vetëm këtu. Këtu. Po me kemi pas. Vetëm këtu kaloni? Nuk keni. Ja, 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 këtu, këtu kaloj këtu. Këto ambiente I përkasin një qendrë për të moshuarit, por si që duket edhe nga pamjet, është lënë në mëshirë të fatit. Me gjitha të, disa prej tyre e kalojnë kohën në këtë mjedis, ku jo vetëm nuk mund të minimizohet vapa, por mungesa e papastërtisë dhe kujdesit janë tepër të dukshme. Hapësirat e dedikuara për moshat e treta mungojnë në të gjithë qytetin e Durrësit, ndaj në këto kushte, ata janë të detyruar të gjejnë vetë zgjidhjen, herë në hijet e pemëve të pakta dhe herë në mjediset të improvizuara si këto.